La camera. La persona breve che ha solo. Io Odjani, ne u fakti që t'kam madhë. Na thonë se jemi vetëm, na thonë se do lodhemi, na thonë se do heshtim, e kishin gabim për të trija. 20 prej ju 7 orë në për rrugët ati shteti. 7 orë frikë, presion, poshtërim. Dhe kush foli për ju, kush e ngriti zërin për ju. Ata eshtën. Kush flet për ne, eshtën. Sepse kur vjen dita të zgjedhjeve mes karikës dhe gjuhës antare, ata gjithmonë zgjedhin karikën. Ne jo. Ne nuk zgjedhim dhe ne nuk heshtim. Kjo është tipa nuk është e parë. Nuk është babos që kërkohet. Nuk është privilegj që jepet nga askush. Kjo është tipa është e gjakuri. Është kujtesa jonë, amaneti që na kanë lënë brezat që nuk u përkullën kur. Gjua na mbajti gjallë kur perandorit erdhën të ranë. Gjua na bashkoi kur donin të na ndanë. Gjua na bëri popull kur na donin turp. Dhe sot na thonë se duhet të kërkojmë leje për ta përdorur, jo kur. As sot, as nesër, as njerë. Bravo! Bravo! Ne nuk kemi karike për të mbrojtur, nuk kemi poste për të ruajtur. Ne kemi vetëm dignitetin ton, gjuhën ton, gjakun ton. Pa frikë, pa kompromis, pa undalur. Sepse një popull që ka mbjetuar shekuj vetëm me gjuhë, flamur dhe emrin e vetë, nuk gjunjëzohet para asnjë ministri, asnjë partije dhe para asnjë politikani gjak prishur. Ne jemi këtu. Ne jemi këtu, ne jemi bashk dhe nuk shkojmë askund. Rroft gjua shqipe, rroft kombri shqiptar.